Nga Pallati i Kongreseve, personazhet e filmit në kuadër të dashurisë paraqaluan mbrëmjen e sotme në tapetin e kuq pasi po mbahej edhe premiera e filmit. Në tapetin e kuq nuk munguan protagonistët e filmit si Luiz Zelli dhe Olta Gixhari. Luizi, i cili ishte i shoqëruar nga Kiara, tha se ai ia kishte dedikuar të gjithë suksesin fansave të tij. Por nuk kanë munguar edhe incidentet. Sara Hoxha, e cila mbriti e vetme në tapetin e kuq Paledrin, u pengua me fustanin teksa po bëj gati të pozonte. Një incident më pas ndodhi edhe me Dea Michele, e cila teksa po zbriste nga makina për të parakaluar në tapetin e kuq, ku ekspozua më tepër se ç'duhet. Të tjerë të famshëm që parakaluan ishin Bora Zemani, e shoqëruar nga Donardi dhe Romeo, po ashtu edhe modelja Jori Deli ishte e pranishme, ku edhe ajo pati një incident dhe u vu në siklet me fustanin e saj.